Mistemi përshëndetje, takojmë këtë ditë shtunë së bashku për të njërë me situatën meteorologjike në vëndet tonë dhe kontinentin e Europian si pas me të alë. Zhvillimi i qëndrit ciklonare në brigjet e Italisë do të diktoj kushtet e motit edhe në Shqipëri. Për pasoj, mot me këthjelime dhe vrenësire të shpeshta kanë dominuar në orët e parët të ditës, por mot të dukshme do të pareqitë në zonat malore, duke gjeneruar edhe reshjet të pak të shiu. Ndërsa pas ditja dhe nata, do të vijojnë me reshje shiu në të gjithë vëndin, por në zonat qëndrore dhe në pjesën jugore të vëndit, do të ketë gjatorve të pas ditës edhe karakter shtrëngatash. Temperaturat ajrit kanë mbetur konstante në mëngjes, por edhe në mesdit, duke luatur vlerët ekstremale ditore nga 6 në 21 gradë Celsius. Erdhët fërmesatare me një shpejtësi prej 35 km në orë nga drejtimi jugor dhe jug perëndimor. Për pasoj, në brigjet Adriatiku dhe Joni do të gjenerojë dallgëzim 2 deri në 3 ball. Po cilat do të jenë kushtet atmosferike për ditën e nesërme? Vijon ndikimi i qendrës ciklonare, duke kushtozuar vrenësire të shpeshta dhe rreshje shiu, por her pas here, të cilat edhe në zonat jugore do të jenë edhe në formën e shtrëngatave. Ndërsa pasdita dhe mbrëmja do të sillin kthjellime të pakta në zonat bregdetare, por rreshjet do të mbeten përgjatë kufirit lindor. Temperaturat e ajrit do të ulen në mëngjes, por një rritje të lehtë do të sillin orët e mesdites, duke luatur vlerët ekstremale ditore nga 5 në 21 apo 22 gradë Celsius. Era do të fryme një shpejtësi prej 28 km në orë nga drejtimi perëndimor, duke krijuar në det dallgëzim 2 ball. Për ditën e nesërme vijojnë me motë dhe vrenësira të merreshe afat shkurtra edhe vendet e rajonit. Ndërsa zhvillimi i një qendre me presion të lartë atmosferik në Europën qendrore do të kushtozojë kthjellime dhe vrenësira kalimtare në pjesën më të madhe të tij. Gjithashtu, me kthjellime do të paraqitet Europa lindore sikurse edhe pjesa e Gadishullit Skandinav. Ju falenderoj të gjithëve për vëmendjen, bashkë ritakohemi nesër.